Vetëm pak ditë më parë organizata e kombeve të bashkuara nëpërmjet shifrave të përditësuara të popullsisë globale jepte alarmin për vendin tonë. Scan Intel analizoi gjerësisht këtë indikator, nga ku rezulton se deri në vitin 2100, popullsia shqiptare pritet të zbresë pranë 1.1 milion banorëve, nga rreth 2.8 milion që është sot, ndërkohë që mosha mesatare pritet të ngjitet pranë 63 vjeç, nga rreth 37 që është sot. Krahasuar me rajonin, Shqipëria projektohet humbas ndjeshëm pozita, duke u kthyer bashkë me Kosovën nga dy vendet me popullsinë më të re sot në dy vendet me popullsinë më të plakur në 2100-ën. Ky është skenari bazë, pasi skenari më pesimist flet për më pak se 600.000 banorë në Shqipërinë pas 80 viteve, ndërkohë që të gjithë këta element pritet të kenë një impakt të pashmangshëm në ekonominë e vendit. Dy janë elementët kryesorë që çojnë në projeksione të tilla pesimiste: emigrimi dhe norma e lindshmërisë. Scan Intel I ka analizuar gjerësisht të dy këta indikatorë për të kuptuar tendencën e viteve të fundit dhe ilustruar me shifra pse ne plakjes me ritme alarmante të vendit tonë. Kështu, shifrat zyrtare nga Instituti I Statistikave tregojnë se gjatë viteve të kaluara të 2021, nga vendi ynë janë larguar përfundimisht, pra si emigrant, rreth 42.048 individ në rritje të ndjeshme krahasuar me vitin pararendës atë të pandemisë, kur emigrantët ishin rreth 23.000. Këto të dhëna tregojnë se referuar shifrave të vitit të fundit, çdo ditë nga Shqipëria largohen për një jetë më të mirë rreth 115 shqiptar, që përkthehet në 1.5% të popullsisë së vendit aktualisht. Rreth 42.000 shqiptarët që largohen çdo vit nga Shqipëria përfaqësojnë 3.2% të punësuarve gjithsej ose rreth 3% të forcës së punës. Këto për llogaritje referohen vetëm vitit 2021, ndërkohë që në rast se do të llogarisim mesataren vjetore të të larguarve gjatë 6 viteve të fundit, që prej vitit 2016, atëherë mund të themi se nga Shqipëria gjatë kësaj periudhe kohore janë larguar rreth 101 shqiptar çdo ditë. Viti 2019 ndërkohë ka regjistruar rekordin e kësaj periudhe kohore me rreth 43.000 të larguar ose parafërsisht 120 individ në ditë. Vetëm gjatë këtyre 6 viteve nga vendi ynë janë larguar rreth 220.000 shqiptar, të paktën referuar të dhënave të Institutit të Statistikave. Pra, shifrat janë alarmante dhe tregojnë më së miri përse Shqipëria me këto ritme është e destinuar të tkurret dhe të plaket, aq sa të kthehet në vendin më të plakur në rajon, nga vendi me moshën më të re që ishte dikur. Faktori tjetër që lidhet ngushtë me tkurrjen e popullsisë është pa diskutim edhe lindshmëria. Indeksi sintetik I fekonditetit për vitin 2021 fiksohet për 1.32. Ky indeks tregon numrin e fëmijëve të gjallë të lindur nga një grua, në mënyrë që popullsia të mos të tkurret duhet që ky indeks të jetë pranë 2.1, pra që është edhe niveli I zëvendësimit të nevojshëm natyror. Thënë më thjesht, dy prindër duhet patjetër të lënë dy pasardhës, në mënyrë që popullsia të vijojë me të njëjtat ritme. Siç e tregon edhe shifra, Shqipëria është shumë larg nivelit të nevojshëm të zëvendësimit dhe ky nuk është një fenomen I izoluar vetëm vitin e kaluar. Për herë të fundit ky indeks ka qenë mbi 2, pra nivelit të zëvendësimit natyral në vitin e largët 2003, pra thuajse dy dekada më parë. Edhe më alarmant është fakti se që prej atëherë indikatori ka qenë në rënje të vazhdueshme dhe progresive. Një tendencë përmirësimi është vënë re në vitet 2012-2014, por që më vonë është rikthyer sërish trajektores në rënje për të kulmuar me rekordin historik të vitit të kaluar pranë 1.32. Pra, sot një çift shqiptar në vendin tonë lind mesatarisht 1.3 fëmijë nga 2.3 që lindte në vitin 2001, çka tregon qartë ritmet e zbrazjes dhe plakjes së popullsisë në Shqipëri. Edhe emigrimi, edhe lindshmëria lidhen mjaft ngushtë me ekonominë dhe kushtet ekonomiko-sociale, duke shtyrë individët, sidomos të rinjt, të largohen nga vendi për një jetë më të mirë apo duke I frenuar të zgjerojnë familjen e tyre. Të dy faktorët e marrë në analizë nuk përmbajnë vetëm shifra, por një projeksion të frikshëm. Me Shqipërinë dekadave të ardhshme më shumë se të përgjysmuar, të plakur me forcë punëtore nën 500.000 individ, nga rreth 1.4 milion që është sot, çka do të rezultojë në një prodhim ekonomik ndjeshëm më të ulët, probleme të vazhdueshme me skemën e pensioneve, si pasojë më pak të rinjve në punë që duhet të mbajnë ndjeshëm më shumë individ në moshë pensioni me kontribute, e të tjerë e të tjerë. Të gjitha këto projeksione janë të vlefshme në modelin e sotëm ekonomik dhe social të vendit, pa ndërhyrje emergjente në shumë drejtime, sidomos për të menaxhuar këta dy faktorë, si emigrimi apo lindshmëria, Shqipëria e të ardhmes është rrethuar me pikë pyetje të mëdha.